Jetzt muss umschul, muss umschul. Shëndetje. Jam Fationi, vim nga qyteti Fierit. Okej, Fation. Vim nga qyteti i dashur i Fierit. Fation, pse je këtu? Në kuptimin e mirë të pyetjes. Të them të drejtën, nga që le të themi pak sa rastësi, kam arritur në audicionet e fundit edhe kam pasur lekte që rast në shtëpi. Në xhep, që rast në shtëpi, domethënë. Sepse rria në Vlorë, e bëja dhe shkollën. Vendosa në mënyrë krejt në rastësishme që unë po shkoj. Kështu që i prisha lekët. Erdhëm. Po të ardhur këtu. Unë kam shtëpinë e prindërve. Po, në Vlorë. Nëse ke nevojë. Jo tani jam tira. Ah, okay. Tash mos na rish. Mos na ngelë djali i rrugëve. And told his stories about the way I live the life of a drifter, waiting for the day when I take your hand and sing your song. Then maybe you would say, come lay with me, love me, and I would surely stay. But I feel I'm growing older, and the songs that I have sung echo in the distance like the sound of a windmill going round. Fillimisht ishte pak sa i that vokalisht, më pas e more veten, po që prap këndove në një mënyrë shumë lineare. Ju nga Fieri, shumë rocker jeni, ha? Dihni për rockun ju. Do të them një po, me iden që të vish në bootcamp dhe të shojmë se ç'do ndodh atje. Ta premtoj. Emocioni që unë mora, ishte vetëm emocioni që patë ti. Unë jam supporter i rockut dhe po t'jap një po. Po, Fation. Faleminderit ju. Për mua nuk ishte mjaftueshëm. Vokalisht të drejtën, por që t'jap dhe unë një mundësi të dytë. Shumë faleminderit.